Lëngu i ithrave esëll, pijeni 2 herë në ditë dhe i thoni lam të mirë këtyre 3 sëmundjeve. A i dini që një bime që shumica e quajnë bari i keq mund të bëjë mrekullin për trupin tuaj? Lëngu i ithrave esëll i pirë vetëm 2 herë në ditë, po përdoret prej kohësh si një recetë mjaft fitimprurse. Shumë njerëz thonë se pas pak përdorimesh i ka thënë lam të mirë një sër problemesh. Qëndro deri në fund të kësaj video sepse kjo recetë e thjeshtë me lëngun e ithrave mund t'jap rezultate fantastike edhe për mbrojtjen e shëndetit tuaj. Shkencëtarët kanë zbuluar se gjethet e ithrës mund të lehtësojnë problemet e prostatës. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Dhe gjithashtu luhatjet e sheqerit në trup. Edhe pse jo shumë njerëz janë të vetëdijshëm për këtë, gjethet e ithrës kanë pasur shumë përfitime medicinale që mund të trajtojnë një sër komplikacionesh. Duke u mbikëqyrur nga një ekspert, përfitimet që do të merrni prej tyre do të jenë vërtet fantastike. Medikamentet të ndryshme që përdoren kundër alergjive nuk bëjnë asgjë përveç se trajtimin e shenjave. Ato kurrë nuk kanë qenë në gjendje të zgjidhin problemin themelor për alergjinë. Për fat të mirë ju vjen në ndihmë edhe gjethja e ithrës pa efekte anësore. Çaji i përgatitur nga ithra do t'jap rezultate fantastike në mbrojtjen e shëndetit tuaj. Për përgatitjen e çajit, shtoni një lugë gjethe ithrash në një gotë me ujë të nxehtë. Pastaj mbuloni me kup dhe e lini për 5 minuta përpara se ta shtypni atë. Pini disa gota çaj çdo ditë ose shtoni ithrën në ushqimet tuaja në sallata në mënyrë që të përfitoni nga kjo bimë. Gjethet e ithrës gjithashtu mund të përdoren në dëmtimet e lëkurës, kundër djegjeve dhe problemeve të ndryshme të saj. Këto janë disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i gjetheve të ithrës ose në formën e çajit të saj sipas Health Line. Ndihmon në pastrimin e gjakut, lufton bakteriet, trajton problemet e reumatizmit dhe përdesit, nxit prodhimin e qumshtit, mban larg infeksionet të veshkave dhe të traktit urinar, përmirëson qarkullimin e gjakut, eliminon mukusin e grumbullimit të sekrecioneve në mushkëri, lehtëson hemoroidet, është e mirë për personat që vuajnë nga anemia, lufton zbogthin dhe rënien e flokut, rregullon nivelin e sheqerit në trup, forcon flokët, thonjtë tuaj dhe përmirëson shëndetin dhe funksionin e veshkave. Nëse merrni medikamente të caktuara përpara se ta përdorni ithrën, duhet të konsultoheni me mjekun tuaj për të evituar kështu komplikacionet. Ithra është e njohur si Urtia dionica në latinisht dhe ka një trashëgimi të pasur bimore. Ithra ka qenë e përdorur si një diuretik që në kohët e mesjetës në Europë. Një filxhan çaji ithra ose uji ithrës përmban vitaminën A, B, K, riboflavin, nicalin, folat, karbohidrate, yndyrna dhe proteina. Ajo është gjithashtu e pasur me minerale të tilla si kalciumi, hekuri, kaliumi, fosfori, mangani, zinku, bakri dhe magnezi. Ju mund të përgatisni lëngun e ithrës duke vluar disa gjethe ithre në ujë. Mund të shtoni një lugë mjalt për ta ëmbëlsuar. Ja disa nga vetit ushqyese dhe medicinale që do të merrni nga përfitimet e ithrës sipas WebMed. Parandalon formimin e gurëve në veshka dhe problemet të traktit urinar. Lëngu i ithrës është një diuretik natyror që lejohet edhe për rrjedhjen e dur të lëngjeve nga veshka dhe fshikza duke parandaluar kështu formimin e gurëve në veshka. Ai mund të trajtojë infeksionet të traktit urinar, lehtëson dhimbjet e gjymtyrëve dhe të muskujve. Ithra ka qenë e përdorur që në kohët e lashta për trajtimin e artritit, ka veti antiinflamatore dhe redukton dhimbjet e muskujve, gjithashtu. Lehtëson ekzema dhe probleme të tjera të lëkurës. Për shkak të vetive antibakteriale që ka, lëngu i ithrës ndihmon në eliminimin e toksinave nga trupi dhe lehtëson irritimet e lëkurës, citon WebMed. Parandalon dhe lehtëson krijimin e alergjive. Lëngu i ithrës mund të lehtësojë alergji që ndodhen për shkak të problemeve sezonale si kruajtjet, rintitet dhe të shtimat. Është një tonik shumë i mirë edhe për femrat. Lëngu i ithrës është i pasur me hekur dhe ndihmon në luftimin e anemisë. Gra shtatzana duhet ta përdorin atë vetëm në mbikëqyrjen e një eksperti për të evituar kështu edhe komplikacionet për shkak të shtatzanisë. Lëngu i ithrës është i mirë për tretje. Pini lëngun e ithrës në mënyrë që të parandaloni dispepsin, të vjellat, kolitin, parazitët dhe problemet e traktit tretës.
ndihmon në uljen e kolesterolit në gjak. Ithrat përmbajnë beta-acetosterol. Ky përbërës ndihmon në thithjen e kolesterolit të keq dhe siguron një shëndet të mirë të zemrës. Ruan strukturën e dur të qelizave. Hithra është e pasur me flavonoide si quercetin, të cilët janë antioksidantë të shkëlqyer. Lëngu i ithrës ndihmon në mbrojtjen e ADN-s. Parandalon luhatit e sheqerit dhe presionit të lartë. Lëngu i ithrës do të ulë nivelet e sheqerit dhe glicemisë në gjak. Ka veti diuretike të cilat ndihmojnë në mbajtjen e presionit të gjakut në nivele të duhura. Gjithashtu lëngu i ithrës ka veti të shkëlqyera për mbrojtjen e shëndetit oral. Përdoreni lëngun e ithrës në formë gargare në mënyrë që të pastroni gojën nga bakteriet të dëmshme që çojnë në prishjen e dhëmbëve dhe në erën e keqe të gojës. Por përpara se të zgjidhni ta përdorni lëngun e ithrës në formë medicinale, duhet të dini këto gjëra. Personat që kanë probleme me stomakun, grashtatzana dhe fëmijët duhet të konsultohen me mjekun përpara se të përdorin lëngun e ithrave si bimë medicinale. Jo të gjitha organizmat reagojnë në mënyrë të njëjtë. Prandaj në këto raste duhet të tregoheni të vëmendshëm me përdorimin e saj dhe të konsultoheni me ekspertin në mënyrë që të keni vetëm përfitimet në dobi të shëndetit. Në mjekësinë popullore, hithra njihet si mbretëresha e bimëve mjekësore për shkak të efekteve të saj pozitive në lehtësimin e një sër komplikacionesh, citon Healthline. Përdorimi i kësaj bime gjatë periudhës së pranverës dhe të verës ndihmon në pastrimin e gjakut edhe të dëshmorët me anemi. Këshillohet që gjatë kësaj kohe të konsumohet sa më shpesh bima e ithrës në formë sallate ose e gatuar në ushqime të ndryshme. Kjo bimë ndihmon edhe kundër problemeve që mund të shfaqen në mëlçi dhe në prodhimin e lëngut të tëmthit. Për këtë qëllim, mjekët rekomandojnë të pihet një gotë në ditë nga çaji i përgatitur i ithrës. Është mirë çaji të pihet në mëngjes për t'i dhënë efektet e duhura. Një ndihmë të madhe jep ithra edhe në funksionet më të mira të veshkave dhe problemeve të tjera reumatike dhe artriti. Për përgatitjen e çajit nevojitet një lugë nga bima e thatë dhe e grimcuar. Kjo mas hidhet në një gotë me ujë të nxehtë dhe lihet në qetësi për 15 minuta. Më pas kullohet dhe pihet 3 herë në ditë nga një gotë. Një tjetër mënyrë për të lehtësuar problemet e reumatizmës është vendosja e bimës së freskët në kontakt të drejtpërdrejtë me lëkurën tuaj. Vendi i dhimbjes rrihet me bimën e freskët derisa të dallohet një njollë kuqe. Në efekt të menjëhershëm, kjo bimë jep edhe në rastin e diarres. Që ky problem të kalojë shpejt dhe lehtë, duhet të pini çajin e ithrës. Marrja e tij duhet të konsiderohet një masë e rëndësishme për qetësimin e gjendjes. Gjithashtu, larja e kokës me ujin e ithrës këshillohet edhe për ata që kanë probleme me arritjen e ngadaltë të flokut. Për të pasur flok të gjatë dhe të shëndetshëm, rekomandohet larja e flokut me këtë bimë. Ithra është e njohur si një tonifikues shumë i mirë i organizmit, ndihmon edhe ata që kanë probleme me kolitin dhe probleme të tjera të zorrës së trashë. Përdoret në formën e çajit ashtu si dhe më sipër. Konsumi i përditshëm i çajit të ithërës ndihmon në rigjenerimin e qelizave dhe shëndetit të lëkurës. Përdoreni si duhet dhe gjithashtu brenda normës së lejuar. Efektet anësore të ithërës mund të jenë disi të vona. Prandaj, nëse merrni medikamente të caktuara, ju përsërisim edhe një herë se ithrën duhet ta përdorni vetëm në mbikëqyrjen e një eksperti nëse doni ta përdorni atë si bimë medicinale. Lëngu i ithrës është shumë i mirë për mbrojtjen e shëndetit. Ekspertët citojnë se fal aftësive të tyre, ato përmbajnë edhe elementë ushqyes të cilët do të rregullojnë edhe problemet e shëndetit që lidhen me mëlçin, shpretkën, pankreasin, japin energji muskujve dhe çlirojnë hormonet e kënaqësisë në organizëm. Më specifikisht, çaji i ithrës pastron të gjithë sistemin urinar. Gjithashtu është tejet funksionale dhe kundër alergjive të shumta. Sipas ekspertëve, përdorimi i tyre kundër këtyre komplikacioneve mund të japë rezultate fantastike. Përdorimi i kësaj bime gjatë periudhës së pranverës dhe të verës ndihmon në pastrimin e gjakut të sëmurët me anemia. Këshillohet që gjatë kësaj kohe të konsumohet sa më shpesh bima e ithrës në formë sallate ose e gatuar në ushqime të ndryshme. Nëse doni ta përdorni si bimë medicinale, konsultohuni me mjekun tuaj për të evituar kështu çdo gabim të mundshëm që mund të bëni me përdorimin e saj. Vëmendje: ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like, do ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.